Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ndon se ende nuk ka dalë në një prononcim lidhur me rezultatet e zgjedhjeve. Ka shprehur në një postim në Facebook qëndrimin e tij lidhur me këto rezultate. Në një status të shoqëruar me një hartë të ngjyrosur pothuajse tërësisht me ngjyrën tipike të Partisë Socialiste dhe me një numër 75+, duke nënkuptuar mandatet e fituara, Rama shkruan: Mirëmëngjes dhe ju uroj një ditë bukur me këtë kryevepër ende të pambaruar të njerëzve të zakonshëm të këtij vendi. Po ashtu, edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj ka reaguar në rrjetin social Facebook, ku ka falendëruar qytetarët e shumtë që kanë votuar Edi Ramën. Le të japim dorën njëri tjetrit dhe ecim përpara. Kjo ishte një fitore masive e punës mbi fjalët, ndaj me porulësi e mirësi të vazhdojmë të punojmë për Shqipërinë që duam. Ndërsa kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u bëri thirrje përfaqësuesve të Partisë Demokratike në numërim të vazhdojnë procesin dhe të mos dorëzohen para temperaturave të larta dhe presioneve të kundërshtarve. Ndër të tjera në mesazhin e Bashës thuhet: Secili prej jush ka mirënjohje më të thellë dhe mbështetjen totale të demokratëve dhe timen për të garantuar numërimin deri në fund të çdo vote. Mos lejoni asnjë deformim, asnjë tjetërsim të vullnetit. Çdo vot vlen, çdo vot duhet numëruar. Çdo vot duhet llogaritur deri në fund. Për demokratët dhe të gjithë qytetarët e ndershëm të këtij vendi, ju jeni shembulli më i lartë i kurajos politike dhe qytetare. Ndërkohë ende asnjë politikan i lartë nuk ka dalë në deklarata zyrtare për shtyp për të u prononcuar mbi rezultatin e zgjedhjeve, edhe pse ende nuk është përfundimtar.